Ne në gazetari themi që ambasadorët flasin shumë e nuk thonë asgjë. I vetmi që foli pak dhe i tha të gjitha në emisionin që unë ndërtova ishte ambasadori britanik. Foli qartë. Kryeministri tha, ajdeni punoni në agrobiznes. Ndërtoni projekte dhe unë mbështesin, mos i qoni ato lek. Si mund t'i thuhet një djali të ri, një vajzë dhe të rese, këta janë konsumatorët e këti emigrimi ilegal. Si mund t'i thuhet, ajde futu në një projekt agrobiznesi. Kurse opozita, zoti Meta tha, mos ikni, që ndroni këtu, ta hedhim këtë nga pushteti dhe të bëjmë Shqiprinë. Si mund të motivohet të rinë me një deklaratë të tillë politike pa ofruar as si incentiva, në qofse do bësh një biznes të ri, do të heqim taksat, as një gjë, vetëm i vetmi që foli qartë ishte ambasadori britanik tha, kemi rrugë, kemi nevojë për ju, ajdeni në mënyrë zyrtare. Kryeministra ishte kryeministra atëherë, sot është kryeministër. Kryeministra e ka bërë apelin e qartë. Do të ndonëra ne gjithmonë analizat në përgjithësi merremi me aktin final. Do më thonë, pse jemi në këto marrëdhënie me Anglinë dhe pse pikërisht jemi në këto shkëmbime deklaratash. Racizëm po e quajmë nga pala angleze dhe reagim nga pala shqiptare. Dhe nuk merremi me thelbin, me problemin, arsyen. Unë kam pasur mundësinë para disa muajsh të bëj një vizitë në Kukës, në kuadrin e profesionëve të lira, dhe jemi takuar me një shoqatë të grave të Kukësit, me një shoqatë të grave të profesionistëve të Kukësit. Dhe aty ata në një tavolinë kishin sjellë të gjitha produktet e dorës. Ishin një produkt dhe kërkonin të jetonin me art, kërkonin të jetonin me punë. Për punë artizanale. Dhe gjë e parë që than është kjo, që ne në pallat u ngrit një zojë, me të drejtë ngriti një shqetësim, i cili ishte rrënqetës, e thoshte në pallatin tim është vetëm një pensionist dhe dy djem. Pra meshkuj nuk ka, janë gjithë në Angli. Dhe nëse mua do m'jepet mundësia dhe do kem 3000 euro dhe unë do t'iki, tha se çfarë duhet i bëjmë vajzës time? Vajza ime është atill kur jap 500 lek ma hedh 500 lekë. Çfarë do bëjmë me 500 lekë?